Ajo rikthyen donë se jo fizikisht, në dyrë të asaj shtëpje të malë ku ka hyre dalë me qindra herë në jetën e ti, duke ullur në koltukun ku ullen herojnë të një qyteti, në ndritën që kishtë ndryquar për vite me rallë, jetën artistike, shpirtrore të Shkodrës, e me gotën e konjaku që e kishtë mikët pandar. Aty ishin edhe miqtë e ti, familjare bashkëpuntor të ngushtë, Tinka e Fadili e shumë të tjerë me të cilët ndërtoj themelet e forta të një teatri kontemporan. 80 vjetori lindjes Serafim Fanko nuk e gjeti fizikisht në mesin ton, por teatri Migjeni e risolli në një mbrëmje të mbushur me emocione e kujtime, duke e pagzuar një gotë me afin, sepse ashtu e thërristin të gjithë regjizorin e tyre. Të unaz që për vite me rallë mbante në dorën e saj e dhuruar nga Serafini, kur trupa e teatrit Migjeni po përgatitej të vinte në skenë gjaku i arbrit, sot Tinka Kurti ja dhuron nusës së djalit të tij. Kufomat e prindëve të Serafin Fankos, që u rrit jetim po djali mrekullueshëm diçat tan, që ti thuç aty. Shkoj me bajt kufomat, që ti çonte atje ku i çun gjithë tjerët, aty ku ishin edhe prindë mi. Dhe mes ty në gjeti dy botona, të babës vetë, që ka pas një babë shumë të nërumë të respektu, edhe një madalion të nëndës vetë, që ma dha mu, që ta kemë që faqe në gjaku të arbrit, duke me këthy në nëndës nga vlajim, e unë sot du t'ja fali mirë. Në intervjistën e tje thoshtë e gjithmonë Shkodra nuk zhbahet. Shkodra është kjo, dhe në sonë të kene arë në shpinë tonë. Për t'ju thamë diçka, ju jeni gjithë mirë, po unë them që ëngjëjt nuk vdesin kur. Ato largohen për pak. Ta dini që është diku mrapa. Po jo për shnejtarve dhe me atë natyrën e ti që e keni njohë gjithë, ka me marrë një gotë në dorë, ka me thamë për t'mi rrethash, ju paqa. Por si sovi, unë jam mundu me organizu këtë mramje, gjithmonë të i menu si e kishte menu ai një gjatë tjilë. Ai ka kënë një person jashtë zakonisht elegant, po elegant në menim, në qëndrim, në të folun, edhe kur bat e shamat, ai ishte prapë elegant. Ai ka qenë një regjizor i rrallë, ai ka pas fatin me punu me një teatr të mirë, po ka pas fatin më të madhë teatri, që ka pas një njëri të madhë, të pa përcriqëm. Që të lashis për Serafin Fankon, duhet të shpalosish periudhen matë sukseshme të teatrit Migjeni, ose si që thohet periudha e artë e saj. I përjeqëm qoftë kujtimi i ti, sepse Serafini jeton dhe do të jetoj gjithmonë, ashtu si që do të jetoj gjithmonë historia e këti teatrit mrekullueshëm. Ai nuk ishte vetëm regjizor. Ai ishte dramaturg, ai ishte skenograf, ai ishte muzikant, ai ishte balerin, ai ishte kostumograf. Imagjinoni, ai ishte një meteor i cili rrall do të kalojnë nëpër qiellin shqiptar. Serafim Fanko lindi në Shkodër në 24 maj 1937 dhe mbylli syt në 29 shtator 2007. Aktori dhe regjizori shqiptar i nderuar me titullin artist i popullit, kreu studimet e larta në Akademinë e Arteve në Prag dhe në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë. Filmi i tij i parë është Fije që priten, më pas shkëlqeu në vitin 1977 me filmin Gunat mbi tela, ku luante një nga rolet e mbretërisë së Savojës. Vitet e fundit ai spikati si regjizori dramave. Plot 125 projekte janë realizuar prej dorës së tij në Shkodër, Tiranë, Shkupe, Strug, në gjuhët shqipe dhe turke.